Kjo kolonë e veturave nuk është rrugës për të kalimi kufitar me Serbinë e Mërdore. Vargu i makinave bë pothuajse në zemër të shtetit të Slatina e Fushë-Kosovës. Kolonën e tyre shkaktoi udhëtimi me shpejtësi të ulët me maksimum 30 km në orë. Kjo për shkak të ngricave. Gjendmin e magistrale në Prishtinë pejme, konkretisht në Slatin, ku për shkak të rreshjeve të borës gjatë orëve të fundit, është vështirësuar udhëtimi. Rruga këtu është e kalueshme, mirë po me ngrica të mëdha, kështu duke shkaktuar kolona të gjata. Kjo gjendje rrugës i ve shoferët në situatë të sikletshme. 30 orë me gojë shtu, së problem. A ishtë rruga e ngrirë? Po. Ka pak po, da. Ashtë dedikon, presum që me dollë kompania me bo pastrimin e rrugë, po so po shiet ju përshin edhe vetë, ju bash e knaqë me kështu. Përgjecit për pastrimin e mirëmbajtjen e udhëve, po thonë se janë duke punuar vazhdimisht. Kështu tha dhe drejtori Departamentit për menaxhim të rrugëve në Ministrinë e Infrastrukturës. Varet për kushte klimatike, varet për rreshjeve, për dëndësisë tyne, varet për temperaturave, po mund të them, po janë të gatshëm për gjitha situatat. Gjendja njëjtë kësaj rruge ishte gati në gjithë segmentin e saj deri në Komoran.